Drejtori i zyres për Kosovë dhe Metohi dhe shefi delegacionit të Beogradit në dialogun me Prishtinën Petar Petković është takuar sot në Bruxelles me përfaqësuesin special të Bashkisë Europiane Miroslav Lajçak, raporton Tanjungu. Pas takimit dy palç dhe dy delegacionit me ndërmjetësuesin e Bashkisë Europiane një rund i ri i dialogut midis Beogradit dhe Prishtinës në nivelin e ekspertëve filloi në shërbimin europian për punë të jashtme në Bruxelles. Është rënë dakord të diskutohen dy tema, pretendimet e ndërsjella financiare dhe pasuria. Përpara këtij rundi bisedimesh, pala serbe tha se do të ngrit çështjen e mosbatimit të marrëveshjes mbi bashkësinë e komunave serbe. Daniel Server, profesor në Universitetin John Hopkins, deklaroi se ai beson se presidenti serbis Aleksandar Vučić nuk do të njehë pavarësinë e Kosovës. Vučić thotë se nuk do ta bëj, unë besoj në atë, unë mendoj se Serbia ka shumë të gjas të ketë një president të ri para se të njehë Kosovën, tha Server në një intervistë për Vreme. Serveri tha se ai mendon se nuk ka iluzion politik se Kosova është ende Serbi. Të gjithë politikanët në Serbi e kuptojnë se ata nuk do të qeverisin më kur Kosovën dhe se do të duhet të njohin sovranitetin dhe pavarësinë e saj si një kusht për të bashkuar në bashkësinë europiane, tha Server. Deklarata se një numër të madh të popullit në Serbi pretendojnë se Kosova është zemra Serbisë, duke përsëritur historinë e tokës së shejtë dhe djepin shpirtëror, Serveri u përgjigj se nëse e bëjnë atë, duhet të shkojnë dhe të vizitojnë Kosovën dhe po thoi se askush nuk e bën atë. Ish sekretari i shtetit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Madeleine Albright, si një nga mbrojtësit kryesor të pavarësisë së Kosovës, pas një kohë të gjatë foli përsëri për Kosovën në një konferencë online të moderuar nga një tjetër lobis shqiptar, kongresmeni Eliot Engel. Ajo kritikoi administratën e presidentit Donald Trump për qasjen ndaj këtij problemi, raporton Koha. Qëllimi ishte bashkimi i botës rreth parimeve demokratike dhe angazhim për paqe në vitin 1998-99. Fushata u thequr nga Clinton ishte suksesshme. Joe Biden mobilizoi vendet në fushatën e NATO-s, antarët e Kongresit të udhëhequr nga Eliot Engel treguan për kushtim të madh, tha ish sekretari i shtetit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, raporton Kosova Online. Kryetaria Kuvendit të Kosovës, Vjosa Osmani, foli për skadimin e mandatit kushtetues të presidentit aktual Hashim Thaçi dhe mundësinë e zgjedhjes së presidentit të ri të Kosovës përmes një marrëveshje politike. Osmani tha se sipas kushtetutës, nëse koalicioni qeverisë nuk arrin një marrëveshje në pranverë të vitit 2021 për çështjen e presidentit, atëherë zgjedhjet do të mbahen. Vlora Qitaku, Ramush Haradinaj dhe Isa Mustafa përmenden si kandidat kryesor për të zëvendësuar Thaçin deri në fund të vitit nëse ai duhet të shkojë në Hagë për gjykim. Vjosa Osmani shtoi se do të ishte një goditje e madhe nëse koalicioni aktual qeverisë i udhëhequr nga Lidhja Demokratike e Kosovës imponon një president tjetër për 5 vitet e ardhshme. Zëvendës kryeministi i parë i Kosovës, Besnik Tahiri, pasi antarët e qeverisë së Serbisë dhanë betimin dje në parlamentin e Serbisë në tekstin në të cilin përmendet Kosova, i dërgoi një mesazh kryeministës së Serbisë se Kosova nuk do të mbrohet kurrë nga Serbia. Antarët e kabinetit të Ana Brnabić lexuan natën e kaluar tekstin e betimit, i cili ndër të tjera thot betohen për besnikëri ndaj Republikës së Serbisë, do t'i përkushtohem rrojtjes së Kosovës dhe Metohis me përgjegjësi dhe përkushtim, ka shkruar Tahiri në postimin e tij në Facebook. Tahiri tha kryeministës Ana Brnabić dhe ministrave nga kabineti i saj se Kosova mbrohet nga populli, gjaku i luftetarëve, institucioneve demokratike dhe drejta kombëtare dhe ndërkombëtare. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi dënoi sulmin e sotëm terrorist në qytetin francez të Nicës. Kosova qëndron pranë popullit dhe qeverisë së Francës në këto kohë të vështira. Mendimet tona janë me familjarët e viktimave dhe të plagosurve. Terroristët nuk do të fitojnë kurrë, shkroi Thaçi në llogarinë e tij në Twitter. Pas sulmit të sotëm në Nicë, i cili dyshohet të ketë pasur motive terroriste, tre persona vdiqën dhe disa u plagosën.
Mediat e huaja raportojnë se të paktën një vejtim u plagos brenda Bazilikës së Notre Dame, ndërsa sulmuesi u arrestua dhe u dërgua në spital sepse u plagos nga policia. Daily Mail raporton se dy viktimave ju ishte prerë koka. Kryetari i Komisionit të Parlamentit për Kosovë dhe Metohi, Milovan Drecun, vlerësoi pozitivisht konfirmimin e akuzave të para para gjykatës speciale për krimet e luftës të UÇK-s, duke theksuar se përmes këtyre proceseve publiki do të mund të shohë se është një organizatë terroriste që ka kryer krimet e tmerrshme. Drecun theksoi se individet kundër të cilëve u ngritën akt akuzat janë politikisht aktiv dhe kjo u jep rasteve një ndjeshmëri të madhe. Më shumë gjasa për shkak të kësaj është llogaritur që nuk do të shpallen më njëherë akuzat, është konfirmuar, deklaroi Drecun për TV Pink. Projekt ligji për mbrojtjen e vlerave të luftës së UÇK-s nuk u miratua në seancën e sotme të Kuvendit të Kosovës për shkak të mungesës së kuorumit. Kryetaria e Kuvendit Vjosa Osmani konfirmoi se vetëm 31 deputet janë të pranishëm në sallë gjatë votimit dhe se nuk kishte kuorum për marrjen e një vendimi, raporton Kosova Online. Projekt ligji i cili parashikon detyrimin e nëpunësve publik dhe të gjithë të tjerëve për të respektuar vlerat e përshkruara të UÇK-s në nënkërcnimin e sanksioneve ligjore ka hasur në kritikat e shumta. Ambasadorët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Gjermanisë, Zvicrës, Zyra e Bashkisë Evropiane ose OSB-s thanë se ligji i tillë penalizon lirinë e fjalës dhe shkel të drejtat e qytetarëve, ndërsa një mesazh mbriti nga Beogradi zyrtar për të parë qëllimin e Prishtinës kundër serbëve përmes ligjit. Moti sot do të jetë pjesërisht i vrejtur dhe parrjeshtër në pjesën më të madhe të ditës. Temperatura me ulë do të jetë nga 5 deri në 10, kurse ajo më lartë a ditës nga 15 deri në 19 gradë Celsius.